Veç ata që se kanë babën e dinë soherë, kanë pasë qefë që me pasë babën me i kalëzu gjenin e tine që shështë. Ahmedullah Rabbul Alamin, wa usalli wa usallim ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin. Wa ba'd, hamdet i takojn Allahu ta'azza wa jall, kurse salavatet e lutsum Allahun azza wa jall, ti dërgoj Rasulit alayhi salam ka thon Rasulullah alayhi salam la targhabu an abaikum mos i mohani baballar te ju mos u mohani respektin e tyne mos u mohani drejtat e tyne mos ju am mohani bindjen e ju qi ja keni hak atyne ose ja jo kem hak atyne kto mos ju mohani këto janë drejtat e tina si bab. Thotë Rasulli Alehi Salam, fëmen ragib an ebih, aj i cili e mohan babën e vetë, fe këdë kefar, aj është nga rku me mos besim, e qka do një me prit për një njeri i cili nuk e respekton babën e tina o musliman. Po kë është rritë në shpinë e tina, ka hangër për i durve tina, është njoftë me emrën e tina. Të më thënë, i kena bo këto vjetë o musliman, e halë njerëzit në amërtojnë jali filanit, a i që këta e mohan, fëmën rëgjë i bëhen e bihe, a i që e muhan babër e vetë, fëkët i kefar, a i është nga ku me mos besim, o zemrë atina është, është mos me njose, e lusëm Allahën a zë gjellë, që në qofë se kemë babalartë të gjallë, më bo bëndës në më jo bëndë, më respektu, më i dashtë, në se jemë për e që në kanë vdekë babalartë të e lusëm Allahun Azzu e Gjell me ba rahmet me tha e lusëm Allahun Azzu e Gjell me nga bashku në gjenetet e Allahut Azzu e Gjell veç ata që, që se kanë babën e din në soher kanë pas qef që me pas babën me ba i kalzu e tine e lusëm e lusëm Allahun Azzu e Gjell me nga bashku në gjenetet e Allahut e Gjell الله افعل بابلار تون الله افعل بابلار تون ناباشكوف جنية الله عز وجل باشك اقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو, هو الغفور الرحيم